Këtë shtu në emisionin e vetëm që i kushtuat automobilizmit do të ndeshni me tingun më të madhë të veturave që u mbajt në shtetin e Shkupit. Për të gjithë meraklit e off-road në MotoZone ju sjelli modelin C-Force 850. Në Automania vjen Mercedes-Benz 400D. Ndërkaq, në Autostory mëson i rreth Ferrari 458 Italia. Për këto e shumë materiale të tjera këtë të shtunë në ora 17 në Klan Kosova. Shihemi!